Përshëndetje, mi moza tha që këtu, dhe tani, do t'ju flas pak për vetën time ku jam unë dhe pse unë dua që ju ti mësoni këto regula si të punësoheni. Do të ju tregoj 12 regula për të gjetë një punë që ju e dëshironi. Pse jam unë ajo që dua të ju shfaqë këto regula të punës, sepse unë jam një punëdhënëse, unë jam një ndërmarrëse, kam një ndërmarrje në Maqedoni. Kam 50 të punësuar dhe nga eksperienca ime, unë çdo ditë shoh se si kërkojnë punë personat që duan të punësohen. Dhe cilat persona punësohen tek unë apo në ndërmarrje tjera. Të shikojmë pra se cilat janë 12 pikat të cilat ju duhet të aplikoni që të gjeni punën që ju dëshironi. Le të vazhdojmë pra. Pra, dua të flas tani me ju për problemin e punësimit. Do të flasë me ju tani për 12 mënyrat se si ju të gjeni një punë që ju dëshironi dhe mund të ju them se në qovë se indiqini këto 12 mënyra për të punësuar. Ju brenda 36 orve do të gjeni punën që ju keni ëndëruar gjithmonë. Mënyra e parë, numër 1, ja se çfarë unë dua që ju të bëni. Pra tani dua që ju të largoheni nga çdo ide që ta pranoni se ju nuk mund të gjeni punë. Sepse kjo është një vrasës. Mos bëni kështu. Pra ju nuk duhet që të jeni të nxënë në këtë gratë, këtë quajtur jo punësim. Po ju meritoni një punë, por ju nuk e doni një punë. Më besoni. Pra, ju nuk e doni një punë. Pra, në qovë se qeveria nuk të siguron një punë, atëherë më herët ose më vonë, ju duhet të dilni në treg dhe të kërkoni një punë, apo jo? Kam nevoj për punë, më duhet një punë, duhet të punoj, puna është rëndësishme. Dhe Zoti do të shikoj ty dhe do të thotë çfarë ndodhi në 36 javët e kaluara. Pra, ju jeni helmuar nga ajo bote mendimeve se ju nuk mund të gjeni punë. Pra, kjo nuk është fair dhe nuk është në rregull dhe nuk duhet t'i ndodh askujt. Nëse ju thoni kështu, atëherë Zoti do të ju dëgjoj dhe unë ju premtoj se përderisa ju keni mësuar kështu, një person tjetër është punësuar kurse ju keni ngelur në shtëpi. Pra, di çfarë dua që ju tani të bëni. Dua që ti thoni jo punësimit. Pra, mos e pranoni, thoni jo, nuk e pranoj të mos kem një punë. Pra, puna ime është që të gjej një punë dhe të shkoj aty në treg dhe ta refuzoj rrugën e lehtë. Do të shkoj do ta marr rrugën e vështirë, unë do të ju tregoj edhe 11 hapa të tjerë, 11 mënyra të tjera si ta gjeni punën dhe të vendosni se ju do të gjeni një punë. Pra, ju duhet të vendosni, në qoftë se ju tentoni që të jeni të ngeleni në shtëpi dhe mos të punoni, 11 strategji tjera që do të ju atregoj nuk do të funksionojnë për ju. Kurse numër 2, që të gjeni një punë për 36 orë, është të bëni këtë. Pra ju duhet ta kuptoni se ju duhet të gjeni një punë. E kuptoni? A kuptoni se çfarë ju them? Pra ju duhet të gjeni një punë dhe unë mua nuk më intereson se cili është tregu ku ju doni të punësoni. Sepse ju nuk jeni i papunë, por ju jeni i papunësuar. Cila është puna jote e re? Askush nuk mund të ecë në jetë papunë, dhe puna jote e re është të gjesh një punë. Pra, unë dua që ti tani të vendosësh më shumë energji, më shumë përpjekje, më shumë këmbëngulje, më shumë kreativitet, që ta gjesh këtë punë të re, të gjesh një punë të re. Në qoftë se në punën e kaluar ke punuar 8 orë në ditë. Pra, unë dua që ti të punosh tani 10 orë në ditë për punën e re. Cila është puna jote e re? Puna jote e re është të gjesh një punë. Pra, puna jote e re është të gjesh një punë. Në shiko tani, në qoftë se don të punosh për një njeri, okay? Dhe tani ti nuk mund të punosh për atë njeri sepse ai të largoi nga puna sepse kompania e tij dështoi, bankrotoi, ose industria e ti arriti në kolaps, kjo nuk është fajyt. Kjo s'ka të bëj asgjë me ty, në rregull, ose ndoshta ka patur diçka të bëj me ty, por nuk ka rëndësi më. Tani puna jote e re është që ti të punosh për veten tënde. Pra puna juaj është që të shkoni në treg dhe të gjeni një punë tjetër. Në qoftë se ke punuar nga ora 8 në mëngjes,
Tani unë dua që ti të zgjohesh në ora 6. Unë dua që ti të jesh në punë në ora 7. Pra në qoftë se ke qëndruar në punë deri në ora 5 për atë njeri, tani dua që të qëndrosh deri në ora 7 ose 8 për ty. Gje një punë. A kuptove? Gje një punë si punën tënde të re. Tani ti nuk je më pa punë. Gje një punë. A kuptove? Gje një punë si punën tënde të re. Pra puna yte e re është që të gjesh një punë. Unë dua që ti të vendosësh më shumë energji, më shumë përpjekje, më shumë këmbëngulje, më shumë kreativitet dhe bile të investosh më shumë para sot në punën tënde të re, sa që ke investuar në punën tënde të vjetër. Pra, numër 3, mënyra e 3 është për të gjetur një punë dhe të gjesh një punë për 36 orë dhe të gjesh punën që ti e don për 36 orë është të jesh i gatshëm që të punësohesh edhe nëse është një punë e cila është në nivelin tënd. Dhe ti do të thua, prit mimoza, ti sa po më the që unë ta gjej punën që unë e doja dhe pagesën që unë e doja? Po, unë do të tregoj. Por ja, ku është marrveshja? Ti duhet të thuash po, ti duhet të thuash po punës. Pra në qoftë se dikush të ofron një punë dhe ti thua kjo është në nivelin tim dhe unë nuk dua ta bëj, po kush je ti? Ti je pa punë tani. Pra tani ti nuk je pa punë, ti je duke punuar për veten tënde. Dhe ty të duhet një punë. Ty të duhet një punë. Ti duhet të fitosh. Njëci në blackjack, e humbish dorën e parë, humbish dorën e dytë, e humbish dorën e tretë. Edhe ti nuk mundet më që të humbasësh. Duhet të gjesh një punë. Pra të qëndrosh i lidhur me forcën punëtore, me njerëzit të cilët janë aty, janë duke kontribuar, janë duke punuar, pra janë të lidhur me shoqërinë dhe çdo ditë është e vlefshme. Pra haro se sa do të paguajnë, vetëm për një sekond, haro. Qëndro i lidhur me forcën punëtore. Pra në qoftë se je jashtë punës të martën, ti ktheu në punë të mërkurën. Edhe në qoftë se duhet që të gjesh një punë e cila është në nivelin tënd. Pra mos lejo që egoja yte të të ndaloj. Edhe unë kam punuar në punë të cilat kanë qenë në nivelin tim. Pra unë kam qenë një nga ata që jam paguar më pak se sa e kam merituar. Shumë herë, kam punuar për asgjë më parë. Dhe kjo më ka lidhur me njerëzit që pastaj unë përfundova që të arrinë mundësitë e reja. Pra ju jeni në biznes me njerëz. Do të thonë unë kam punuar edhe punë që ndoshta ju tani nuk do t'i paramendonit si punë të cilat mund të jenë dhe të kapshme për ju. Kam punuar në një zyrë ku në momentin që unë u punsova e larguan pastruese nga puna, sepse detyra ime e re ishte të pastroja zyrat, të pastroja banjot, shkallët dhe të lajmërohesha në telefon. Pra e kam punuar edhe këtë punë, sepse ju duhet të gjeni cilën do punë qoftë. Çdo punë është një eksperiencë e re për ju. Çdo punë është një përvojë e re për ju. Sepse ekonomitë, bizneset janë të krijuara dhe janë të bëra për njerëzit dhe nga njerëzit. Pra ju duhet të qëndroni të lidhur me njerëzit se në këtë mënyrë ju do të arrini të mësoni gjëra të reja dhe eksperienca të reja, pa marrë parasysh se cilën punë ju do ta punoni. Pra kam një mik i cili është larguar nga puna, një herë u largua nga puna për 3 muaj, mande u 9 muaj, pastaj 1 vit, pastaj 2 vite, pastaj u bën 3 vite dhe ai nuk mund të kthehet më në punë. Shëndeti ju dobësua, morali ju dobësua, ai duhet të gjej një punë e cila është në nivelin e ti. Para shumë viteve, dhe kjo është 20 vite më parë, dhe ai ende nuk punon. Deri sot, si mendoni sa e ndihet për vetveten? Unë dua që ti të gjesh një punë. Unë dua që ti të gjesh një punë. Unë do të tregoj se si ju ta poziciononi veten tuaj ku mund të gjeni një punë e cila do të ju paguaj mirë. Punën që ju e doni. Pra që ta shëndroni këtë humbje të punës në një mundësi. Pra në qoftë se juve ju jepet një rast të hënën që të merrni një punë e cila është në nivelin tuaj, unë dua që ju të pranoni këtë punë dhe pastaj të vazhdoni të kërkoni punë tjetër. Mënyra e katërt për të gjetur një punë është
është diçka që mos e bëni asnjëherë. Mos e bëni. Dhe kjo është pra mos i pranoni të gjithë bisedat negative, të gjithë njerëzit negativ që thonë askush nuk pranon njerëz në punë, askush nuk punëson. Pra ka shumë biznese këtu, ka shumë biznese, biznese të vogla dhe më besoni, të gjithë kërkojnë për një gjë, njerëz të mëdhenj. Pra në qoftë se ju do të jeni i veçantë, do të jeni i jashtëzakonshëm, ti nuk do të kesh problem. Pra në qoftë se je një qaraman, askush nuk do të punësoj ty. Pra ju duhet të besoni se ju mund t'ja dilni. Pra ju duhet të besoni se njerëzit punësojnë. Dhe ju duhet të shkoni në ato vende kur njerëzit vlerësojnë. E vlerësojnë të veçantën. Kur njerëzit e vlerësojnë të jashtëzakonshmen. Edhe në qoftë se ke patur eksperienca negative në të kaluarën tënde, ndoshta ti ke mësuar diçka nga puna yte e kaluar. Ndoshta juve nuk ju kanë vlerësuar në punën e kaluar. Ndoshta ti nuk ke investuar aq sa duhet. Energji dhe përpjekje, kreativitet, që ta bëni veten tuaj, të qëndroni aty më shumë se duhet. Dhe prandaj ju jeni pa punë sot. Për 15 vite kam punuar për veten time, jam zgjuar në mëngjes e papunësuar, çdo ditë të vetme, për 15 vite, dhe unë kam gjetur punë, por unë gjithmonë është dashur të gjej një punë të re, çdo ditë, e njëjta gjë është edhe për ju. Pra duhet që të ignorosh të gjithë njerëzit negativ, që të thonë ty se ti nuk mund të gjesh një punë. Ti duhet të jesh pozitiv, pra duhet të gjesh ylberin, pra duhet të gjeni këtë dritë e cila është në fund të tunelit. Pra duhet ta gjeni atë një kompani, të vetmen kompani, që do të vlerësoj ty. Dhe tani numër 5 për ta gjetur punën që ju doni, është mos u mbështet në rezimen. Sepse ata janë vetëm fjalë në një letër. Pra njerëzit nuk punësojnë një rezime, një CV. Askush nuk e punëson një letër, një rezime, një CV. Ata punësojnë njerëz. Ajo që ndodh me ty, kur ti shkon për të gjetur një punë, me një rezime. Pra tek menaxheri ose ekzekutivi, ata e shikojnë rezimen tuaj, dhe ata nuk ju shikojnë juve. Dhe unë do të bëja kështu, tek i personë, tek i cili do të shkoja për intervistë punë, do t'i them, të lutem, më jep pak atë CV. Më lejo të tregoj se kush jam unë. Pra unë dua që ai ta përqendroj vëmendjen e ti tek unë. Sepse ai do të më punsoj mua. Ai nuk mund ta punsoj letrën. Ju bleni letër, por nuk punsoni letër. Unë dua që të më punsoj mua. Unë dua që të më shikoj në sy dhe të më shikoj se kush jam unë. Kjo nuk ka vlerë. Flasësh tre gjuhë? Okej, më trego. Më trego se si flasësh tre gjuhë. Më trego të them se kush, më lejo të tregoj se kush jam unë. Më lejo të tregoj se çfarë kam bërë. Më lejo të tregoj se për cilin person kam punuar. Dhe më lejo të tregoj më të rëndësishme se unë jam i jashtëzakonshëm. Se ti duhet të shikosh 83 njerëz për këtë pozitë dhe unë jam i vetmi. Jam i vetmi dhe i vetmi që ti do ta punësosh. Dhe kur vjen fjala, më lejo të ta them këtë. Në qoftë se ti nuk më punëson mua, unë të premtoj ty. Kompania jote do të pendohet dhe më lejo të them se pse. Ju ende vazhdoni që të tregoni pa pse ju jeni jashtëzakonshëm. Numër 1, numër 2, numër 3, numër 4, numër 5. Pra duhet ju ta tregoni veten tuaj, ta prezentoni veten tuaj. Dhe një letër ose një rezime ose një CV nuk mund të tregoj se kush je ti. Si mundet që tre letra të jenë më të vlefshme se sa ti si një qenje njerëzore në prezentimin tënd? Pra, ju duhet që të jeni një person i cili do të shfaqni veten tuaj dhe do të prezentoni veten tuaj në mënyrë të jashtëzakonshme dhe shumë të mirë. Si Shakespeare, për shembull. Pra, sepse kur ju bëni, doni të gjeni një punë, kjo është ajo që do të bëni, sepse rezimeja nuk do të bëj punën për ju. Dhe kjo CV nuk do të gjej pozitën për ju. E ti se çfarë ndodh në shumicën e CV-ve? Pra ata i vendosin në tavolin me CV të tjera që janë shumë. Dhe të gjitha janë të njëjta. Ti nuk je një CV, ti je një qenje
humane e jashtëzakonshme. Pra, unë dua që të dalësh para këty personi i cili duhet të vendos që të të punsoj ty. Dhe unë dua që ti të shesësh veten tënde. Pra, mënyra e gjashtë për të gjetur një punë. Dua që të ju shmangeni gjahtarve, dua të ju shmangeni përbinçave.com, përbinçave.com, ata që do të ta japin ty këtë punë. Ose që të keni një referim për të gjetur dhe për të gjetur këtë punë. Tani nuk dua që të më keq kuptoni mua. Pra, unë nuk të sugjeroj që ti mos ti përdorësh personat që janë në pozicionet kyqe të asaj kompanie, si që i quaj unë gjahtarët. Pra, nuk të sugjeroj që mos ti përdorësh këto persona që punojnë për pronarin asaj kompanie. Pra, unë të sugjeroj që mos të mbështetesh tek ata. Pra, duhet ta kuptoni këtë se menaxherët e kompanive ose gjahtarët, si i quaj unë, i friksojnë shumë njerëz. Çfarë don? Një flok kuqe apo një blonde? Do një brunet, do një... Pra, çfarë don? Do një inxhinier, do një mekanik, do një kimist? Çfarë don? Ato i flakin shumë njerëz. Ti, cilin e flak ti? Ti, do më thonë, duhet të varesh nga vetja yte. Pra, edhe unë kam persona të punësuar për mua, kam persona që janë në vendin e sigurimit të kompanisime, kam persona të cilët janë tek marketingu, menager të kompanis, mirë po nuk varem nga asë njëri. Unë ende i kam ata, ende i përdor ata, ata ende kanë lidhje me mua, kam miq, kam familjar, kam... të njohur në biznes dhe i përdor të gjithë. Mirë po nuk më varem nga ata. Pra një herë që ju ta theni këtë varësi ose lidhje që të keni një personi cili do të kujdeset për ju, pra ju do të qëndroni në këmbë dhe do të kujdeseni për vetë vetën. Unë ju premtoj këtë. Unë ju premtoj se kjo funksionon për secilin. Pra nuk ju them jo gjatharve, nuk ju them jo përbinçave.com. A e kuptoni këtë? Nuk i them jo që të gjeni miqe, shoke, të keni edhe referues ose të njihni ndonjë mik të biznesit të atij personi ose pronari ku doni të punsoni ose një personi cili do të bëjë një telefonat për ty. Por mos u var nga ata. Varu nga vetja yte. Qëndro në këmp, ji i fuqishëm, shko në treg, bashkoj këto mënyra që ti tregova dhe vendos. Unë jam personi që ata do të punsojnë. Jo, nuk do të më punsoj mua gjahtari, por unë do të punsoj vetën time, varu nga vetja yte. Tipi numër 7, pra mënyra numër 7 nga 12 është që mos të varesh nga departamenti i resurseve njerëzore. Pra kjo është vetëm një ekran. Është problem për ju dhe prandaj mos u varni nga kjo. Pra kjo është tërësisht dhe politikisht e pasakt. Ja se çfa do të ju tregoj, por ju garantoj se kjo është mënyra më e rëndësishme që dua ta ndaj me ju. Mos u var nga personat që të punsojnë, ata që janë në departamentin e punësimit, menaxherët, asistentët, cili do qoftë, këto janë vetëm filterat e këtij ekrani. Ju duhet të dilni para vetëm një personi në atë organizatë, vetëm një personi. Dhe ai është pronari, ekzekutivi, personi që është në krye ose personi i cili merr vendime për çdo gjë, personi në organizatë i cili sot në mëngjes tha se nuk punsoj më askënd. Dhe pastaj e takon dikë në dreg dhe thot, punsoj këtë tani. Pra e shikoni, menaxheri s'mund ta bëj këtë. Se i cili person i cili është më poshtë se ky ekzekutiv nuk mund ta marrë këtë vendim. Pra ju duhet të arrini tek maja e kësaj kompanie. Pra duhet të dalësh para personit që merr vendimet. Bëje vetë atë prezentim para personit i cili është më i rëndësishmi dhe më efektivi tek ai personi që është më i madhi. Pra unë supozoj se ju jeni një personalitet i madh. Unë po supozoj se ju po kërkoni një punë. Pra unë po supozoj se ju mundeni që t'i jepni diçka kësaj kompanie. Prandaj, unë dua që ti ta sjellësh te kjo kompani, te atë histori tënden, të saktë.
Por këtë duat t'ja tregosh personit që është në majë të organizatës kompanisë. Jo menaxherit, jo asistentit, por unë duat që t'arini me njëherë në tek presidenti asaj kompanie. Pra duat që t'arini tek presidenti. Pra kjo është pika që e bëjmë ne këtu. Duat të arish direkte në majë. Pra duat të ti te kalosh të gjitha ato bariera. Pra si të ta bësh këtë, atëherë do ta gjesh dikënd që një personin i cili është në majë të kompanisë. Pra dikush e një dikënd i cili është në majë. Dikush e një mimoza thafqin. Zbuloje se kush është, paguaj nëse duhet. Bëje çfarë do që të duhet. Pra kur arrin në vendin e parkimit, kur shkon në punë, kur shkon të haj drek, në cilën kohë del nga puna. Pra dil para këtij personi, në qoftë se do punën, nëse do një punë të mirë, nëse do një punë që ti e do, pra dil përpara personave që vendosin, jo të tjerëve. Numër 8, mënyra numër 8. Mos u mvar nga media sociale që të gjeni një punë. Nga Facebooku, Twitter, LinkedIn, Google+. Ata s'mund të ju gjeni juve punë. Pra kur dikush poston në Facebook, nëse ata kanë konkurs për punësim, mos komento, më trego më shumë për punën. Pra kjo më ndodhi para pak kohe. Ne kërkonim dikant për ta punësuar, dhe me njëherë shumë persona u përgjigjen, dhe gjysa e tyre thonin, më jep më shumë informacione, më trego më shumë për këtë punë. Mos u bëj qesharak. Çfarë je duke bërë? Çoje trupin tënd para atij personi. Sepse mos filloj që të shkruash në mënyrën elektronike. Njëtë si nuk do të punsoj një CV, nuk do të punsoj një koment në Facebook, Twitter ose LinkedIn. Sepse më dukesh se je për tac, zgjohu. Nuk mundesh që të arish në rrugë të shkurtura këtu. Puna yte është që të gjesh një pun. Pra ju jeni ai që do të punoni në këtë kompani të re. Çfarë do të bëje në qoftë se do të kishe ti një kompani? Çfarë do të bëje? Cilin do ta punsoje? Do ta punsoje atë që do të shkruante në Facebook? Pra, në qoftë se ti kërkon një punë, duhet të zgjohesh më herët apo jo? Në vend që të rrish gjithë natën pa gjumë, ti do të investosh më shumë energji, më shumë përpjekje, më shumë kreativitet dhe nuk do të bësh gjëra që janë që i përkasin për tacit. Më jep më shumë informacione. Në Facebook unë jam personi. A mund të që të takohem? Ku mund të shoh dikënd? Pra unë jam në Facebook, jam Mimoza Thaçi. Dhe kërko informacione më shumë për ta. Kërko më shumë informacione për mua. Dhe ti do të gjesh një punë. Pra bashkoj 12 mënyrat bashk dhe ti do të gjesh punën që ti e do. Jo vetëm që do të gjesh punën që do, por do të fitosh edhe besim në vete. Do të besosh më shumë në vete dhe ju do të gjeni një punë ku shumë do të ju paguajnë. Në fakt, pra mund të shikoni edhe në këtë mënyrë. Mundësia më mirë që e pata në jetën time ishte humbja asaj pune. Sepse tani unë saponisa në lojën time. Mënyra numër 9. Tani unë dua të flasë për intervistën. Pra ju jeni në intervist. Ju jeni përpara personit të duhur. Pra ju jeni para personit i cili i merr vendimet. Ju nuk mvareni më nga rezimeja juaj apo nga CV-ja juaj. Ajo që dua të bëni është kjo. Pra unë dua që të ju të flisni për atë se çfarë ju do të bëni për këta persona, për këtë kompani, për këtë individ, jo çfarë ke bërë në të kaluarën. Pra unë dua që ti tani ta përcaktosh gjithë vëmendjen tënde në atë se çfarë do të bësh për personin që e ke përballë. Pra unë dua në mënyrë të saktë ta vizatosh një pikturë se sa efektiv, se sa i mirë ti do të jesh, se çfarë ti mund të bësh për kompaninë e ti, që kompania e ti të ecë përpara. Unë nuk dua që të të flasësh se çfarë ke bërë për kompaninë e kaluar, sepse çdo herë kur ti referohesh kompanisë së më parshme ku ke punuar, ose atje ku ke qenë 3 ose 4 vite më parë, ju ja përkujtoni këti djalit të kaluarën. Pra, ai në çfarë është i interesuar? Në qoftë se është një vendimmarrës, si që jam unë nuk jam e interesuar në të kaluarën, në të djeshmen, ose çfarë ka ndodhur në 3 muaj të kaluar, unë kam qëllimin të ardhmen time. Pra, ardhmja ime si një ekzekutive, si një ndërmarrëse. Ka shpresë në të. Pra nuk duhet të flisni për diçka që ka ndodhur 3 muaj më parë ose 3 javë më parë ose 3 vite më parë. Pra
ti duhet ti tregosh personit se çfar ti mund të bësh për mua sot. Çfar mund të bësh për këtë kompani? Pra ku e shikon veten tënde në këtë kompani? Ku ti mund ta bësh eksplodimin më të madh? Ku mund të këmbeni me këtë individ? Në një mënyrë aq monstruoze, sa që ai të thot, o Zot, po kush je ti? Kush je ti? Ku ke qenë deri tani? Pse nuk ke ardhur deri tani? Më vjen mirë që kompanitë të tjera të larguan nga puna. Okej, le ta bëjmë tani kontratën dhe pagesën për ty. Le të fillojmë. A shikoni çfarë bëj? A shikoni pra dallimin? Bëj një dallim, bëj një ndryshim në mënyrën se si ai të shikon ty dhe si kompania e ti ec përpara. Duhet që të hyni në pronësinë e ti mentale. Ju duhet të hyni tek ai person që ai të mendoj për të ju punësuar juve. Ku do të ulesh? Cila tavolinë do të jetë ytja? Si do të jesh efektiv? Si do të komunikosh me ta? Si do të zgjidhish problemet? Për të, me këto gjëra ti duhet të shkosh në këtë intervistë pune. Dhe jo me të kaluarën. Shko dhe mere punën. Mënyra numër 10. Pra nuk shkoni që të bëni intervistë. Pra ju shkoni që të shitni veten tuaj. E ju shkoni që të prezentoni veten tuaj si një vlerë. Si një produkt që i jashtëzakonshëm dhe tepër i vlefshëm. Dhe se pa marrë parasysh sa ata çfarë do të ofrojnë në para, ju e keni vlerën 100 herë më shumë se ata para. Kjo ka të bëjë të gjitha me shitjet. Në qoftë ti do një punë, kjo është për të shitur veten tënde. Pra, unë do të ju tregoj tani. Kur unë shkoj në intervistë që të gjej një punë, unë nuk dal pa e nënshkruajtur një marrëveshje. Ose do të më punësojnë, ose do të pendohen sepse nuk bën marrëveshje me mua. Ti mund të mos të më punësosh mua dhe mos ta nënshkruash këtë marrëveshje me mua. Por unë të premtoj se ti do të pendohesh, sepse nuk më punësove mua. Kush ishte kjo vajzë që sa po erdhi tek unë? Pra ju duhet që ta kontrolloni këtë intervistë dhe të bëni një prezentim të shitjes. Tregoj se je i jashtëzakonshëm. Tregoj se je shumë i mirë. Tregoj se mund të bësh ndryshimin. Mbi vlerësoj veten tënde në vend se ta nënçmojsh veten tënde. Mbi zotro. Mbi premto. Shit. Pra në qovë se nuk di si të shesësh, bëj diçka me veten tënde që të mësosh si të shesësh. Blej ndonjë libër. Blej librin. Shihemi në maj. Blej librin. Pra mëso për bazat se si të shesësh diçka, si të shesësh veten, si të shesësh produktin, si ta promovosh veten tënde. Si të promovosh veten tënde sakt, sepse ja ku është e vërteta. Pra për shembull audio programi Mëso suksesin ka mënyra shumë fundamentale për të mësuar si të shesësh, si të shitesh. Mos ta keq kuptojmë këtë fjalë, mos ta keq kuptojmë këtë fjalë. Sepse çdo gjë është shitje, çdo gjë është shitje. Kurse problemi është se ti nuk e ke shitur veten vetes tënde. Nuk ja ke shitur veten vetes tënde, ti ende nuk beson në veten tënde. E para gjë që ne duhet të bëjmë, para se ti të shkosh në këtë intervistë, ku ti do ta shesësh veten tënde, ne duhet të sigurohemi që ti ja ke shitur vetes veten tënde. Çfarë të bën ty të ndryshëm? Çfarë të bën unik? Çfarë të bën ty të jashtëzakonshëm? Çfarë të bën ty që të vlesh më shumë se sa shuma e parave që ata mund të ta ofrojnë ty? Kjo është një mundësi tani. Ti nuk je në punë. Kjo është një mundësi për ty, që më në fund që ta gjesh punën që ti do ta gjesh. Kjo është një fillim i ri. Ju duhet të shkoni dhe ta bëni këtë. Duke shitur veten tuaj tani, duke bërë intervistën. Paçifat. Mënyra numër 10, ju duhet ta kuptoni se më e rëndësishmja për çdo kompani, për çdo departament, janë të ardhurat. Pra shikoni, në qoftë se ju mund t'i sillni të ardhura në këtë intervistë, në këtë prezentim, nëse mund t'a sillni konceptin se ju do t'i rrisni të ardhurat në këtë kompani, mënyrat më të lehta për të arritur deri tek të ardhurat, ndonjëherë në një farë mënyre duke e ndërlidhur këtë kompani për shkak të punës tënde, për shkak të pozicionit tënd, çfarë do të ofroni ju aty? Në një farë mënyre ju do të asistoni që të gjeneroni të ardhura për këtë kompani, ose aktualisht do të sillni të ardhurat të tjera që ta merrni këtë punë. Ta bëni këtë punë dhe ta merrni këtë punë si një marrëveshje,
Sepse askush gjatë intervistave nuk flet për këtë. Shumë persona që kanë ardhur dhe të punsohen tek unë nuk ju është kujtuar që të sjellin këtë pjesë në intervistën e punës. Vetëm kam folur se janë të shpejt, janë efikas dhe do të tregoj një video e kështu me radhë. Kurse ti duhet që të ju tregosh atyre një video e cila do të ju tregoj vendimmarrësve se si ti do të rritish të ardhurat e kësaj kompanie. Dhe kështu do të bësh më të lehtë që ti të shesësh produktet tua, shërbimet tua dhe të kesh një çmim më të lartë. Unë jam personi i të ardhurave. Nëse ju e bëni këtë në prezentimin tuaj, ato do të thonë, prit pak, dua ta sjell këtë person e këtë person këtu. Sepse askush nuk e bën këtë në intervist. Së pari, ata varen nga rezimeja e tyre. Numër 2, ata bëjnë intervist dhe nuk shesin veten. Kurse ju do të zhvendoseni. Do të thuash, hej, unë dua të të tregoj sepse dua që të punoj këtu. Unë do të tregoj sepse jam i jashtëzakonshëm. Dhe unë do të ju sjell juve të ardhura, të mëdha. Pra kjo është edhe gjithçkaja për tregun e sotëm. Gjithmonë kur të keni kontradikta, se cili pronari i biznesit brengoset për vetëm një gjë. Jo për shpenzimet e tyre, kjo nuk është e vërtet. Lojtarët e vegjel brengosen për shpenzimet. Lojtarët e vërtet brengosen për një gjë, jo për sa shpenzojnë, por sa mund të fitojnë. Si mund të rrisin të ardhurat e tyre? Unë nuk brengosem për atë se sa para unë shpenzoj. Unë nuk është ajo për të cilën unë duhet të mendoj çdo ditë, por unë mendoj se si të fitoj më shumë para. Sille këtë në intervistën tënde. Sille këtë në prezentimin tënd të shitjes. Sille se çfarë je ti, recepcionist, inxhinier apo mekanik, nuk më intereson. Se cila është pozita jote? Nëse i ke fshirë dyshemet në shkollë, por si mund të prodhosh më shumë të ardhura për atë shkollë, për atë kompani? Tregoj këtë atyre dhe bam, ti ke një punë. Pika numër 12. Si të fitoni punën që doni? Është kjo. Asnjëherë, mos fol se si juve ju kanë keq kuptuar në punën e kaluar, mos trego se dikush ju ka keq trajtuar, mos u bëj kritik ose negativ për kompaninë e kaluar në të cilën ke punuar. Nuk më intereson në cilin dyqan ke punuar. Nuk i intereson aty se të kam paguar 5 euro në ditë dhe është dashur të punosh nga 18 orë në ditë. Edhe pse ata tërësisht e kanë thyer ligjin, mos e sill këtë storie në intervistën tënde. Kur ju do të filloni të jeni negativ për vendin e kaluar ku keni punuar dhe personi që do të punsoj thotë, zot, ja se çfarë do të ndodh me këtë person në qoftë se unë e punsoj. Ka qenë, domethënë, shumë e shpesht që unë i kam ndaluar intervistën për 40 sekonda. Sepse kur e kam pyetur, ok, tregon për punën tënde të kaluar, pra unë sigur peshkoj për negative, unë vetëm pres që ti dëgjoj se çfarë do të thuan për mua kur të largohen nga unë. Po, ai person nuk ishte ferm me mua, më trego për bosin më të keq që ke patur. E di cila është përgjigja? Unë asnjëherë s'kam patur një bos të keq. Asnjëherë s'kam pat bos të keq. Asnjëherë nuk kam patur bos të keq. Unë nuk kam asnjë person për të cilin duhet të ankohem. Unë nuk i shikoj njerëzit negativ. A janë ato? A ekzistojnë ato? Unë i shikoj persona që punojnë shumë, por e din se në çfarë fokusohem? Se çfarë mund të sjell në këtë tavolinë? Prandaj jam këtu, për këtë dua të flas me ty sot. Çfarë mund të sjell kompanisë tënde? Si mund ta bëj ndryshimin për kompaninë tënde? Çfarë mua më duhet që të jem i jashtëzakonshëm? Unik, i pabesueshëm? Nëse dikund kërkojnë një recepcionist, pra nuk jemi duke bërë intervist, mbaj mend, jemi duke bërë një prezentim të shitjes. Më trego për recepcionistin tënd më të mirë. Më trego më të keqin. Çfarë unë duhet të bëj që ta tejkaloj nivelin e të gjithë atyre që kanë qenë më të mirë? Për 50 herë. Pra unë mund të gjej një punë për 36 orë. E gjitha që duhet të bëni është duhet të dilni përpara kompanisë së duhur, njerëzit e duhur dhe ta bësh prezentimin e duhur. Pra ju duhet të jeni ajo dritë që shkëlqen, që rezaton. Kur ti të dalësh nga ajo objekt, ato të thonë, ky është personi më pozitiv që e kam takuar në jetën time.
Pra, ky ju duhet të jeni çdo ditë në mënyrë particulare në këtë intervist. Ju duhet të jeni ajo dritë, ai fanar. Ju duhet të jeni modeli. Ju duhet të jeni billboardi i pozitives. Ju duhet të jeni personi i cili ec në të cilin në gjoks si shkruan Mr. Positive, zotri pozitiv. Okej, okay. Pra zotri, sjellja e mirë. Zonja e sjellshme, zotriu i sjellshëm. Wow, duhet ta punsoj atë djalë. Kisha ndjesi shumë të mirë kur isha afër këtij personi. Pra këtë ju duhet ta bëni në këtë intervistë. Pra këto ishin 12 mënyra për të gjetur një punë. Në qoftë se ju i përdorni këto në mënyrë të saktë si që ju a prezentova, pra duhet t'i shkruani jo vetëm një nga këto, jo vetëm dy nga këto, por të gjitha duhet t'i bashkoni. Pra dëgjojeni këtë audio përsëri. Vendosni se do ta merrni atë punë. Dilni për para vendimarsve, mos u varë nga personat që të punsojnë, nga menagerët, mos u varë nga askush, mos u varë nga CV-ja jote. Shko atje, mos bëj një intervist, bëje një prezentim të shitjes, dhe bëje një prezentim të shitjes i cili është i jashtëzakonshëm. Mos fol për të kaluarën, mos fol për gabimet që i ke bërë. Por trego se çfarë mund të bësh. Je ai njeri pozitiv. Bashkoj të gjithë këto pika dhe unë të garantoj se ti do të gjesh një punë. Okej. Okay. Dhe si shtest e kësaj, unë dua që të ju andaj juve edhe rregullën e 13. Numër 13, i cili me sa duket është më i rëndësishmi nga të gjithë. Tani dua që ju të zgjidhni jo industrinë, si për shembull ndërtimi ose mediat sociale, që të shkoni në intervist. Unë dua që të bëni listën e 3 kompanive deri tek 5 kompanit, jo më shumë se 5 kompani, 3 deri në 5, tek të cilat kompani ti donë të punosh. Unë dua që ju të vendosni nishanin, objektivin, njëtë si që ja vendosni shenjën ose objektivin, një makinë ose një djali ose një vajze. Çfarë doni? Mos e bëj aq të zgjeruar, por përcaktohet te 4 ose 5 njerëz. Se 3 njerëz ose 5 ose kompani tek e cila ti don të punosh. Ju duhet të jeni emocionuar. Nuk mund të prisni që të punoni për të. Dhe unë dua që ta zbuloni se kush ju theq këto kompani. Dhe unë dua që ju të dilni përpara këtyre 3 ose 5 kompanive, para këtyre individëve që mund të vendosin për ty. Përdori 12 mënyra që ti thash dhe unë të garantoj se jo vetëm që do ta marrësh punën, por do ta gjeni punën që e doni, do të punoni për kompaninë që e doni, ju do të zotëroni me ato dhe do të jeni jashtëzakonshëm, i pabesueshëm. Ju do t'i theni jo punësimit, pra ju i thoni po punës, ju i thoni po të punoni për veten tuaj. Ju do të jeni një shembull i madhështisë. Jo vetëm do të ndryshoni kompani, jo vetëm që do të ndryshoni jetën, por ju do të jeni një shembull i jashtëzakonshëm gjithë ekonominë shqiptare, për veten tënde, për fëmijët, për familjen tënde. Merri këto 12 mënyra dhe të 13-ën. Bashkoj, paketoj në një vend. Bëj pjesë e jotja. Dëgjoj këto edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë, nëse do të kesh nevojë, shko në punë. Gjeje punën që do. Merri paratë që i meriton. Që të kujdesesh për veten tënde, për familjen tënde, për fëmijët tu, për shoqërinë tënde. Okej, ju falenderoj shumë. Këtu Mimoza Thaçi dhe siguroni që të më ndiqni mua në Mimoza Thaçi në Facebook dhe në Twitter në Mimoza Thaçi.